Jeni me Radio Dukagjini dhe Radio Dukagjini gjithmonë është pranë atyre që janë kudo në botë, të gjithë shqiptarët që po na bëjnë të ndihemi krenar çdo ditë më shumë. Këtë herë e kemi edhe një vajzë shumë të vogël që na ka bërë të ndihemi krenar dhe vjen nga Franca, por fillimisht ne do ta përshëndesim edhe nënën e Erzës. Do të jemi me Luljetën. Luljeta, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni, si po kaloni dhe si po ndiheni pas suksesit të Erzës? Shumë mirë, nuk kemi edhe fjalë me përshkru për kënaqësinë që kemi ndi të martë në finalen për Franca e Incroyable Talent. Është një talent shumë e madhe Erza dhe ju si nën më tregoni se çfarë keni bërë që Erza të arrijë këtë sukses që ka arritur. Po na nuk kemi bën kurrë diçka të tepër për Erzën. Kjo kur 2 vjeçare kur o kanë kjo vetë ka pas talentin. Ka ditë edhe me fol mirë, vetë ka bën ritmin e muzikës. Edhe kemi po që Erza ka një talent, diçka shumë të madh, atëherë kemi regjistru veç në shkollë të muzikës, veç një mësu pianos. E kjo shkon në shkollë normal si krejt në zonë të atjerë. Do më thonë që në moshën 2 vjeçare ju e keni vrejtë se ajo ka talent dhe e keni regjistru në shkollë? Po, që në moshën 2 vjeçare. Tregoni kur keni shku ju nga Kosova? Na nga Kosova kemi ardhur në vitin 1990. 1991, ju punoni? Unë punoj, burri punon. Shumë bukur. Trego sa kohë i nevojitët dhe Erzës për të ushtruar domethënë në atë shkollë që shkon? Po Erza vetëm një herë në javë ka shkollë vetëm për piano. Për me kënu kjo vetë çdo ditë kjo në shtëpi, na kështu me pej mbrëmjes. Kur nuk nalet me ngjas, ashtu shkon në shkollë, kur vjen me hangër bukë ashtu gjithë ditën vetë kënon, kjo vetë ka talentin. Sa nuk i nevojitet me në shkollë muzikës për me kënu. Emocionet e para, a mundesh me na i përshkru kur për herë të parë aq mirë u prit nga publiku në Francë? Po emocionet e para si non unë nuk muja sta përshkruj, se nuk kemi menu që arrit Erza deri këtu, e plus ta publiku i Francës ta votoj Erzën. Diçka jashtë zakonshme që s'muj mas me përshkrua ditë. Tregom tani, Erza ka dhe shumë oferta tjera, ndoshta si do ta vazhdoj karrierën e saj Erza? Po tashti për momentin shumë ka për atje në Paris kur imi kanë ja kanë ftu për me bon në teatr, ja për me bon një disk e diçka, po na për momentin kjo vetë se duhet se on shumë e vogël. Për momentin duhet me përkra, me shku në shkollë një herë, edhe i nevojitët një vit ose 2 me pushu. Kryesorja e ka mbri ato çka ka pas ëndër. Në më thënë ata që ka synu e ka mbri, e ka arrit. E ka mbri, paske 2 vjetë kur i ka pas, kjo veç o prezentu, se kem shumë video të saj kur o ka në vogë, në stop o ka në filmu me pej vlaut edhe motrav. O prezentu gjithë se kishe po banë, onë du më paracit në Francë Incroyable Talent, o prezentu me fillën kong anglisht, e mas kur qështu gjithë e ka pas anër që kjo të merë pjesë në Francë Incroyable Talent. Andra sa jo realizu, tas për momentin veç pritëm të ta bëj një pozë. Edhe jo si nën me sigurisë se ndjeni shumë krenare me të. Shumë krenare, nuk muja sta përshkruj. Është një yll e vërtet. E vërtet. A mund ta marrim pak në linjë edhe Erzën? Sus problem, ju falenderojmë shumë. Faleminderit shumë, zonja Luljeta. Alo? Erza, përshëndetje. Përshëndetje. E dini se po fletni për Kosovën, për radion më të ndëgjuar në Kosovë. Sukses edhe urime për suksesin. Faleminderit shumë. Si po ndihesh zemër? Po. Shumë mirë. Të kanë pritur shumë mirë, ke arrit vendin e 3, a je e lumtur? Po. Shumë e lumtur. A mundesh me na këndu një këngë që e këndove në finale? Me kënua? Po, pak, veç pak. Ok. Quand tu me prends dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Të lumt Erza. Shumë faleminderit që na ke bërë mundi kaq mirë edhe me suksesin që ka arrit në Francë dhe je e 3-ta në France Got Talent. Faleminderit. Zonja Luljeta është e mrekullueshme Erza. Faleminderit shumë, nuk e zdia ka mujtë me fol atë mirë me, po
Është shumë e mirë, më rëndësi që ne ja ndëgjuam zërin, që ne ja uruam suksesin që ka arritur dhe të gjithë neve që na ka bërë të ndihemi kaq mirë. Faleminderit shumë për përklarjen e juaj, që Erza edhe fol shqip edhe shkruan shqip, po. Po, paksa ka emocione edhe përmes telefonit. Emocione edhe nuk mund mos shpreh. Është shumë bukur. Po, me së miri ajo edhe këndoj. Dhe e ndëgjuam përmes këndimit se si tingëlloi Erza edhe këtu, por edhe si ka performuar në Francë. Zonja Lulieta, edhe një herë gjithat mirat për ju dhe familjen tuaj dhe mos u ndalni. Përkrahen Erza ka nga të gjithë ne. Faleminderit për juve, ju përshëndes.